mbahet për herë të parë në Lezhë Festivali i Dancit. Shtojzovallet Lezhë 2024 ngjiti përgjatë 2 ditëve. Në skenën e Pallatit të Kulturës det në duel lastri trupat e baletit me fëmijë nga gjithë Shqipëria dhe Kosova. Drejtoresha e Qendrës Kulturore të Fëmijëve Gjergj Laca në Lezhë thotë se ky aktivitet është vetëm fillimi, pasi synohet të kthehet në traditë në vitet në vazhdim. Gjithë qëllimi i kësaj është për të bërë bashkë fëmijët, që ata njihen me njëri tjetrin, por dhe që ky festival të vendoset si traditë. Me performancat e tyre koreografike, fëmijët prezantuan pjesë nga përditshmëria dhe realiteti. Tregojnë ngjyrat e çdo qyteti dhe çdo krahine. Patën në mbrëm, patën disa performanca të cilat sillnin tematika të ndryshme që prekin realitetin dhe përcjellin tek publiku emocione të jashtëzakonshme. Shtojzovallet Lezhë 2024 u mbajt me rastin e ditës botërore të dancit.